Fiona, të përshëndes, cilët janë deputetët që janë në listën e deputetëve të Partisë Socialiste ku kërkohet mas disiplinore? Po, Fabiola, Partia Socialiste ka kërkuar mas disiplinore për 5 deputet opozitar dhe bëhet fjalë për Ervin Saljanin, Edi Palokën, Luan Baçin, Gazmen Bardhin dhe Flamur Nokën. Në fakt, ky fundit është paralajmëruar edhe në seancën e fundit plenares, ndaj tij do të merreshin masa dhe do të përjashtohej pas kaosit që shkaktoi në parlament, ku përkatësisht ditën e njëjtë në fakt në rendin e ditës po diskutoheshin dy pika të rëndësishme. Pra, ngritja e komisionit të posa Qëm antikorupcion, si edhe po votohi për antarët e komisionit të dezinformim. Pra, po votohi për zgjedhjen e antarëve për dy komisione të rëndësishme pas ngritjes së tyre. Megjithatë, duket se opozita ju rikthyet ejnte në skenarit të vjetur, duke penguar për një periudhë të caktuar kohore, kështu edhe punimet. Si rjedhoi edhe Partia Socialiste ka kërkuar që ditën e sotme në orën 13 të mblidhet sekretariati etikës dhe të vendos për mas disiplinore për këta deputet opozitar, pra nëse do të ketë përjashtim të tyre nga seancat e ardhshme plenare apo jo. Kjo edhe pas situatës që ata shkaktua në seancën e fundit. Mirë, Fion, të falenderoj për të raportim të drejt për drejt.